Në të tof, nesër do të mbahet karavan i liris që organizohet nga në organizatës civil. Njarja filon në 18.30 minuta në apsirat organizatës loja me debat me me apo paliri, ku do të marrin pjesë panelistë të ndryshëm. Si pas Petri Caracinit, karavan i liris do të kete dhe shumë aktivitetet tjera gjatë ditës së nësërme. Qëllimi i karvanit të liris i cili po viziton bi 27 komuna në Macedoni, është që të inkurajojnë qytetarët që të marin pjes aktivisht në proceset e vendimarjes në nivel qëndror dhe në nivel lokal. Do të jetë të jenë sa më të zëshëm, sa më të lirë dhe të luftojnë dhe të përpichen sa më shumë që të realizojnë të drejtat e tyre dhe lirin e tyre. Në karavanin e liris, në koncertin që do të mbajet nesër në Tetov, do të kemi një program shumë të mirë, do të kemi yje muzikore si Beni dhe Nonstop do të jenë këtu Pece Super Hicks, Muhammed Ibrahimi dhe grupi Këpurda të cilët janë nga Tetova, mirë po të cilët po bëjnë një karierë, kanë filuar të bëjnë një karierë të bujshme. Do të kemi ledzime poetike të poetëve Gend Memeti, Sadia Aliti, Mariana Gugoski dhe Miroslav Stojanoski do të kemi një punëtori artistike e cilja do të zhvillohet aty për aty, do të thotë në mënyrë praktike në sheshin e të tovës, të cilën do të uthejqë piktori akademik Miroslav Stojanovic me piktor lokalit të të tovës, po ashtu do të shfaqim edhe projekcionet të veprave të gazetarve qytetar, që të ju të regojmë qytetarve se edhe ata tani me telefonat e tyre celular mund të incizojnë gjerat të cilët e prekin interesin e tyre apo interesin publik dhe të flasin dhe të artikulojen për nevojat e tyre. Ndryshe karavani liris organizohet për her të katërt në shumë qytetet të Macedonisë.